vinim nga një koncept i njeriu të ri, dhe më thëni deformuar njeriu, precisht i transformuar. Vinim nga me idenë bota punon ne jetojmë, është viroza më lahtashme që kishte njeriu. Çeku i barë. Me çek të barë dhe tjere tjere. Vinim nga një situatë që tani, ishta Mariani, dhe më thënë që tani me një herë do bëhemi, dhe kishte probleme shumë të mëdha. A pati dhe, përveç krenarisë e Berishës, a pati dhe një loj infantilizmi ekonomik në menaxhimin e ngjarjes? Në radhë parë ishte infantilizmi social dhe politik. Sepse njerëzit, shiko, njeriu është shumë i çuditshëm, qeni shumë i çuditshëm. Ai nuk e kupton, nuk e din, nuk e formulon, por në fakt ndjen në lëkurë që s'ka ku të besojë. Dhe po tishtë se Partia Socialiste ishte gatshme për të marrë pushtetin, njështë do besonin të Partia Socialiste. Pse duhet të shkatroni gjithë shka? Besimin të Partia Demokratike, të Qeveria Demokratike kishin humbur, tek Partia Socialiste s'kisha as kush pikën e besimit, tek partitë të tjera të vogla nuk besojnë shqiptarët, fillimisht nuk besojnë tek partitë të vogla, jo vetëm si parti, po dhe si fuqi mendimi, nuk kanë menduar, nuk kanë besuar atyre qytetarët e vendit. Dhe situata gjeti pikën më dobët, si tu është kuputët atje ku është më dobët, u kuput tek pjesa e skemave. A mendoni që shërbimet sekrete greke, sidomos të cilët kishin pasur me Berishën çështjen e 5 minoritarve, i futën një spicë vlonjatve që nuk duan shumë për të ndezur? Vlora nuk ka qenë, shiko, Vlora se ka një deformim të nuk duhet merrem me histori, po Vlora ishte fillimisht në 3 mars, kur këtu u shpall gjendja e jashtëzakonshme, Vlora ishte Zvicër. Në Vlorë jetoje në mënyrën më të qetë, dhe më thënë, kishte një ekonomi, kishte një mënyrë për të, dhe më thënë, djemë të Vlorës kishin bërë një ato bisneset e vogla, kishte një ekonomi thujse të mirë për kohën, dhe në Vlorë nuk kishte hyrë virusi, akoma nuk ishte problemi Vlorë. Vlorën, në Vlorë degeneroj situata për arsye të futjes së njerëzve të shtresave të ulta, shumë të ulta, që tani janë në përburgje, për të marrë situatën në dorë. Do me thënë, ai ra në kaos, po jo Vlora ka ra në fundin në kaos, mos harrojmë një gjë të tillë. Në fakt ishte lushja e para që gjithplasi. Vlora në shkurt, ishte në kryngritje, i shkurt, më vjen keq. Jo, absolutisht. Më fal, janaru ngrit në lushnja. Jo, s'është e vërtetë. Më fal, me 3 mars, me 3 ose 4 mars, unë kam shkurt në librin tëm. Po, pra, me 3 ose 4 mars unë kam udhëtuar për në Vlorë. Edhe vërteta se unë kam shkuar për një shërbim të gazetës dhe jo për arsyet. Pastaj jam kthyer, pastaj kam shkuar përsëri me gazetarët tuaj. Unë kam jetuar ngjarjet. Nëse, profesor, në shkurt u vra Artur Rustemi. Artur Rustemi nuk është vrarë për arsye të këtyre. Nuk e di kur është vrarë. Artur Rustemi është vrarë për te skeles. Artur Rustemi është vrarë për disa arsye të tjera. A demonstron dhe populli kundër përhumbjen e parave që në shkurt? Populli ka demonstruar, jo. Në mars të vitit 1997, shiko, në marsin e vitit 97, unë në kohën që këtu është shpallë gjenë njërës zakonshme, Vlora ka qenë kretë e qetë. Unë do të ta... Ne nuk po bëjmë këtu, do më thënë asgje, po kjo është kretë e vërtetë. Kemi pse me ndojë, unë të qëndrojmë tani të... Mund të qëndrojmë të kjo, por... Jo, më te brësh, momentin ndezjes e protestës. Duhet të përgjigjen pyetjes, unë nuk e kam besuar kur konspiracionin e shërbimeve tuaja. Nuk e kam besuar as konspiracionin e shërbimeve tuaja, dhe as ndërhyrjen e forcave të tjera. Ajo ishte një çmenduri kolektive, ishte një marrëzi kolektive, kolektive të marrishin rreth para ata që qeverisnin, pastaj duke bajtur të popullit thjesht. Marrëzia kolektive nuk menaxhohet, situata shkoi në kaos. Nuk ishte parti politike, për të thënë vërtetën, kot që themi sot, e s'kem se të bëjnë krahasime, nuk mund ta nxjerrim nga konteksti atëhershëm atë ngjarje. Ngjarja i përket vetëm asaj periudhe dhe nuk mund ta studiojmë duke krahasuar. Ajo është një ngjarje krejtësisht nuk është e turpshme, siç e trajtojnë. Nuk është një gjë që i ka të tëra motivet. Vije nga një shoqëri e rënd, vije me një psikologji të përgatitur për të krijuar parajsën më një herë,
vije erdhe humbe besimin tek një forcë politike që në fakt është votuar fuqimisht në vitin 92, nuk kishte krijuar besimin politik, besimin tek Partia Socialiste dhe tek partitë të tjera, kishte vetëm një besim kishte Gazeta Koha Jon. Kjo është e vërtetë. Domethënë njerëzit ngrihen në mëngjes dhe blenin gazetën Koha Jon. Dhe unë mbaj bile nga mend nga një herë Koha Jon hapi me titullin çfarë po bën opozita. S'kishte, nuk kishte, realisht nuk kishte opozitë. Realisht pse s'kishte opozitë? Jemi tërësisht un i kam jetuar shumë afër atë situatë. Madje un mund të them se presidenti Berisha në qoftë se nuk do trembej, do i kishte fituar zgjedhjet e 26 maj. Pse s'kishte opozitë? Po nuk kishte opozitë, sepse opozitë nuk kishte. No, kjo është pejorativ, nuk kishte. Opozita ishte tmerrsisht e dobët, e përqar, kryetarin e Partisë Socialiste e kishin në burg. Po. Kryetari i Partisë Socialiste dërgonte letra, dhe unë ti e di që unë i lexoja ato letra, dërgonte letra dhe letrat keq trajtoheshin nëpër grupet e tyre. Kishte një luftë mbrylësh në shtyre, të brendshme. Unë e di shumë mirë se kam qenë brenda, e di, kam qenë pjesë. Jo, unë kam qenë pjesë e asaj strukture politike, e di shumë mirë, po kur një opozitë është e dobët, përse ushtrohet dhuna? Nëse Partia Socialiste e ka bërë ndonjë njerëz në këtë vend, e ka bërë Sali Berisha, sepse e frustroi. Nuk duhet frustruar. E frustroi dhe njerëzit, po pas 97. Jo në deri në 97.